Mirëm gjasë për shëndetje për gjithë shikuesit nga unë Andi Kapgjiu, mirë se vini në transmitim të drejt për drejt në report televizion, mirë se vini dhe mëgjasën e sotëm në emisionin në shtubi ditës dhe ju. Dutë kemë mundësi si mjësë, që si qdo mëgjasë dhe mëgjasën e kësajt martë, një mësë bashko që nga këtë moment, pra që nga ora 7 dhe në orë 9, dutë njëmë me tjurë sotë gazetave për sotë që farë shkruet në gjithat përdiqme që kam litur në redaksis, sotë e më ditë e martë, për vitin 2023, dhe mbi gjitha do të komunikojmë se da konë në temës ditës, gjithë qka ndodhë i dihe në, në ku vend, pak të ne kemi si temë ditë për të marë mendimet për shtypjet dhe opinion e tuaja, por mund të sektojmë edhe shumë më gjërës ishtë pa harruar, me shumë në në fakt dhe levizion e mjetë edhe. Sot jemi ditë e marë, da da është 31 të torë dhe fundit për mojnë të, të orë, dhe e njësim pasirë në shtypit me gazetën Panorama, zhvillimi kërësor ka të bëj me kompensimet dhe taksat, po ashtu fokusojmi në gjdo detaj. Rimbursimit sa do tjetë shtesa për pensionistët, kompensimet dhe taksa tarifat. Skema rimbursimit të dritave dhe njëhera zi përjashtimin nga tarifat vendore u jetë mundësi pensionistëve që të marin deri në 16% shtesë mbi masën e pensionit. Konkretisht, vlera e rimbursimit energjisë shkon deri në 1600 lek në muaj dhe në raport me pensionin mesatar që është rreth 16000 lek, shtesa që përfitohet nga kompensimi i dritave është relativisht e lartë, rreth 10%. Të tjera detaje mund të gjeni në faqet 16, 17 po ashtu. Projekt i ri. Prefekti ka të drejtë të shkarkimin e kryetarit të bashkisë, të drafti, detyrat e reja të prefektit nga monitorimi i projekteve tek marja e raportimeve për rendin. Shajnë këto me ndë, si pasqyrojme këtë përdiqme, gjithë shka ndodhi dje në, në seancën parlamentare, opozita blokon seancën nga tonët e ashpër tek përplaset fizike mes deputetve të opozitës dhe partijës socialiste që ndodhi dje në kuvendë. Gazmen Bardi ka dekleruar të ndalen aktet e provokimit, rama porosit të vetët, zbaton një regulorin e parlamentit, tri kërkes e dhe opozitës ndaj Parti Socialiste. Në këtë foto, në shimo men nga incidentet dje në kuvend. Lëvizje Lirë Vjosa Osmani nga një janari qytetarët e Kosovës o dhëtojnë pa viza në foto janë presidente Kosovës Vjosa Osmani dhe presidente e Komisionit Europian Ursula von der Leyen. Kepi i Rodonit konflikti zbardhen kadra kuzët ndaj Mark Frokut ish deputet. Premiera, premiera, Atila e Verdit në Tiran, tragedia e mbretit të hunve. Vrau vetëm për gjishpëtuar sigurimit, historia e diversantit që erdi për të vrarin veri në vitin 1952, flet i biri i Fidal Veljut. Në fashet 18-19 është rubrika dosier, histori, brej bre këtenë dhe mundin gjartë në dodura nështë shumë vitën parë, kërësisht në periodën e komunizmit. Jam hebre, është ajo që shkruan Edison Ypi. Opinioni radhës nga Gjevat Mustafa, Berisha, viktim e Ramus dhe e vetës. Pusull kolektive, ku jeton Eva, është ajo që shkruan Eva Sinanaj. Dhe që në opinionet, analizat e ditës, në cilat kene mundësit i gjenit plotën në brëndësi gazetës panorama, për sparin ne përfundojmë këtët për diqme dhe do të kemë si që të zhvendosemi me gazetën tema. E dhjojmë pasur në shtypit me gazetën tema, në ndalemi sparin në zhvillimin kryesor. Familia Berisha në halë, Berisha në zjerë të bje në publik për ti mbrojtur. Lëzoni u te për në fashet 4 dhe 5. Lulzim Basha ndjek mbreti po vdes dhe shumë a ludojnë sa i e ka për një tjetër mbret. E reagon Gjek Markaj, mbreti pra berisha vdes, por ti prap nuk do mbetesh, por ti prap e unë nuk do mbetesh për që në e egzeksisht. Lullzim Basha ka postuar këtë të djel një status për mbreti po vdes, e shkura në Facebook, bashkë me Aurelën, do që me shumë kënisi shfaqen mbreti po vdes gjitha reagimet dhe ludimet mund të lezoni në faqen 3 për ashtu. Monika Kërë Madhi fletë për thirjen në spak të metës, edhe mund të ketë fletë thirje, qëfar problemi ka, mund të ketë edhe për dashnoret dhe dashnoret e gazetareve, ose të gazetarve. Dëshmi e rral e lambi peqinit në gjyqë. Agenti Rampa në Itali mashtroj sigurimin e shtetit dhe Kadri Hasbion duke ju marrë 8.000 dolar gjoja se do silte sekretin e bombës atomike. Mund të ledzoni më tepër në faqet 10.000. 10. 10. Edhe në këtët përdiqë më është rubrika dosira po histori. Gratska e but për gazment bardin e ngritur nga Sali Berisha. Rubrika përdiqme në të nga brënda familjes mulli shprehe rezervan dhe i gazit në sulmin e pasdites Kam i kazët e berishës, grushte në kuvend, garda i ju prishi skenarin. Nga miro bazë e më në të gjithë siq i do e dirama. Arditrata shkruan, na urit gazi, na u bërë sali. Kushe ngriti grushtin i pari, shkruan Andi Bushati. Gjithë e këto opinione që kanë bëjmë rëmë pra me qështet e aktualitetet, më shumë dhe me së e ditës djeshme, Në pjesën tjetër të programit, rëthorës të edhe dhe të kemë si të shojmë pak e dhe më konkretisht dhe të temi më gjersisht. Ishte gjithë ka dhe për gazetën tema, në numër në kësejt martë dhe për datën 31 të torë, kaloj me gazetën dita. Zhvillim e kërësor ka të bërë për në seancën parlamentare, mirë po shohim, duhet par edhe në një farmyre uh, foto, apo një loj karikaturë i shëshëron zhvillimin kërësor. Detaj dhe analiza, uh, parlament, në sakt të ja ka rënë parlament. Gjithësi, e si, si më, më tej për të kuptuar kërë artikullin. Dë analiza mbi seancën që do të njiste revolucionin e madhë për shpëtimin e Sali Berishës. Deputet që përdoren si qenë gjahu dhe argita nga klanit e grida. Ata u këthyën në shtëpit e tyre, ja marë bërjesh në qelinë, dërsa Berish është dorëzuar më në fund dhe ka pranuar autoritetin e spak, duke anë kemuar vendimin dajti. Të tirat e janë teater deri në ditën e gjyshit, pra parlament të jagaron ose parlament, më të e për më lezoni nga faqe 3 deri në faqen 7. Veprimet online kush përfiton dokumentet që duhet të shtohen kur aplikojmë për pension familjarë zëri shpresës njërzit e thjeshtë në kujtimet e sabit brokajt. Nga Fatos Tarifa mund të ledzoni një klasë e re juristës që japin shpresë. Qëfar u vendos takimi me rektorin, studentët e mjëksis në dërpresin bojkotin deri në vendimin e gjykatës kushtetuese. Edhe së fundi se të konë nga zetës dita, nga bedri islami mund të ledzoni, abi i ti dhe turpi në parlamentë. Ata që me ndojnë se do të shptojnë familjën e saliut për mes përplasjeve dhe siljeve delirante, do të kuptojnë shumë shpejt se kanë ndjekur njëri unë e gabuar. Mirë, të ishë në gjitha zhvillimin në gazetën dita, pa në patitër, pra qdo gjithë pasurën faqin e parë, kaloj me gazetën shqiptare. Edhe në gazetën shqiptare, edhe mi zhvillimin dhe i kaos dje në seancën parlamentare, vjenë si material kryesor, pra si kryartikull, si që shohim në këto momente edhe në ekran, por do ndalemi edhe në detaje. Kaos në parlament të të goditet deputeti, për doja deklaron faj është i ramës. Opozita kërkon në ngritën e komisioneve parlamentare, partia socialiste, skenar i vjetër, blokohet sanza parlamentare, Berisha pushton foltoren, flamur noka, i rëmben mikrofonin bujarë qeles, bledion albati, shtyn, volnit, sinajnë, e partisë socialiste. Besoj, një farmë në rëgjit s'ka kanë duhet, keni ndjekur dje, kush kanë ndjekur e por televizion e ka parë në detaje, sepse në foto është debati, diskutimit kaosit djeshëm në, në ku vende dheri tek për plasja fizike. Vjoj me opinionet e ditës, Fados Soqolli shkruan, pse dolem nga lista grije pas trimit parave? Jam hebre, opinionin nga Edison Ypi. Edhe si më tej duke uri këtyr reagimeve pas seancës së djeshme, Gazmen Bardhi, thirje gardës, acaroj situatën në seancë, bledit quchi, parlamentit do të vazhdoj punën normalisht. Për plasën, dy krerët e grupeve parlamentare, partje demokratike nuk ndodhë të përjashtohet opozita se nuk pranon poshtërimin në salën e kuvendit. Berisha në zirë pamjet, ja banda e bajrëve shëqyrohoj nga policia. Skap është bërë organizat kriminale. Ishtë kryeministri spakut i referohet, pra ose e quen skap. Gjithë si më zonin, në në faqen 5 në brëndësi për të kuptuar dhe gjithë interpretimin. Projekti për rivitalizimin e ishtë kino studios Shqipriere, këllëshë pra kontrolit lartë i shtetit, kap në shkelje ministren Margariti. Auditimi i tenderit me fond 155 milion 8.461 lek pa të vëshë. Durës, konflikti me armë të kepi Rodonit arrestojt ish deputeti Mark Froku dhe 7 personat tjerë. Shkeljet jasa dënoheni. Pas 15 nëntorit njësin inspektimet për vendosjen e etiketave për peshen dhe të shmimet e bukës nga Fatos uh, Veliu, Orhan Jegeni, uh, kërushia mes frashëllinve dhe toptanve. Së fundu dokumentet ishtë për njegurit dhe e re me emre dhe profituesve. Për edhe me gazetën shqiptare, për në Telegraf. Gazeta Telegraf është uh, e radhës, shëmë spari zhvillimin uh, kryesor, Shqipëria shikohet si një lop që e ushqen populli dhe e mjelin shtetarët dhe oligarkët. Pra edhe një Shqipëria shikohet si një lop që e ushqen populli, por e mjelin shtetarët dhe oligarkët. Një shprej e urt popullore thotë se, më të varëfër se ata që nuk kanë të hanë, janë ata që s'kanë të ngopur, nga nesër njësin taksat e reja, ku pasë asaj të fjetjës, sy në fuqi edhe sistemi ripër të taksuar gjdo në atë qëndrimi, taksa e pasuris dhe taksa për 262 profesionet e lira nga një nëntori vitit 2023, pra që të tot nga nesër, njësin regullet e reja në booking, ku gjdo person që do t'japi apartamente me shira, duhet të deklaroj njiptin dhe për gjdo 100 euro do mbajnë një një euro të mbajnë 21.8 euro përveç shtatimeve të shtetit, Po këtë javë, u vendos që gjitha bizneset, kioskat, lokale, trejgjet, e të tjerë, do të paguajnë taks shtesë për mbetjet, përveç taksës së pastrimit që paguajnë. Krimi dhe mandati i Benetit publikojnë i mangjë dhe zgjedhjeve në shkoder dhe terori bandave që mbushën kutit votimit për becin. Projekt Ligjiri ndryshon Ligjë për pushtetin lokal. Prefektit i jepet e drejta të shkarkoj kërë bashkjakun të zgjedhurin nga populli. Festa e Ullirit, kërë bashkja ku velijaj, mërë pjesë në aktivitetin e organizuar për vajnë e Ullirit, krenarin e zonës së petrelës. E cimtej, kaos e grushta në ku vend, orë pasore me zhvillimet në salën e parlamentit dhe në oborin e janështëm të saj. Si endezi situatën Nikola, blokimi foltores, protesta, grushta dhe shere, që vjuan edhe jashtë deklaratët e protagonistëve, blokimi komisionëve parlamentare dhe pse nuk jetohen në përgjimet e francesve dhe belgve. Beta në Telegraf, në prakte 28 nëntori të vitit 1912, ditës së pavarësisë dosjerë, ku shishte atë David Pepa, për këthy si që Austria i bersoj sekretin shtetëror të shpalje së pavarësisë së Shqipërisë, kërkesa me dy kuptimi Ismail Qemalit, mirë se flamurin e kam, por nuk kam shtiz ku ta naltoj. Dhe flamurin pa shtiz e merë gjdo që frinë. Për gjigja e konti Bertol se, për shtiz të këti flamuri, keni bajonetën austriake, ja historie e plot, e gjeni në fashën 14. Sociale bashkim koqi, fletë rilindas i fundit i energjitikës, e minë mysliu, më një zëdhe të vitit 1970 u elektrifikua e gjithë Shqipëria, duke zvëndësuar kandilin dhe pishën. Ka u ja upaj, takimi që mblodhë shëqatën në laberia dhe ga fjerë. Sporti në telegraf, intervjus me e Foshëthëm dhe zvëndës presidentin e UEFA së Armand Duka, kemi trokitur në portën e Europianit 2024, Silvinjo Basti fituar, por në duën edhe 180 minuta fituese që do të luën më 17 dhe 20 nëntor 2023. Rubrika mozaik dhe aktualitet, rëfimi, Ismail Kadare, shqiptarët u konvertuan, pra u këtujen me dhun në fen islame, si është dukur në veri me dekret zotin, skëndërbeu otomanët dhe helenikët mjekësi diabeti, vrasësi i heshtur dhe sëmundja me rezik të lartë për trompoza dhe infarktet në zemër, ja rezikët nga vitaminat. Ilmi qazimi, Brigada dhjetë sulmuese që ngriti flamurin për qlirimin e tiranës, lirim bichaku, internimin në savër dhe sina futën në një stalë kuajsh. Dhimidër shtëmbari shkruan, vullnetarët e liris që luftuan në Spanjë. Degradimi shkollave tona është opinioni nga jakë Simoni. Nga gazeta Telegraf, do të jetë si mëtej, do të vjojnë në pasurimi shtypit në nëmëri këse të marrë dhe për tjetër, po edhe njështë i gazetës sot. Për pas do të jemi edhe në panorama sport, por kemi në këto mende gazetën sot, duke fokusuar në gjithë shka pasurohet të pak të në fashen e parë. Spartak Njela pare lejmëron arrestime vip, politikanët drejtë burgut, gati të njështë se huërstrimit gjitha pasurive tyre, disa dhe mund të arëtisen nga frika, i ja faktet që mund të sielin fundosin e berishës dhe prove që mund të shpëtoj nga prangat. Në fodrë, si shohen, bre, avokat në dhe ishë kërëministë dhe ishë presidentët berisha e meta. Në spak u kryua nga Washingtoni për të shpëtuar Shqiprin dhe Shqiptarët. Berisha gjënjëzojt para spak, konfirmon vendim në gjukatës e posaqme dhe ankimon masën e sigurisë detyrim e paracitin apelin e Gjë Këko, ja qëfare pretë në gratë, nëse nuk paracitet para gjendve të BKHs më gjasht në nëntorë. Dhetë prokuror të spak me në kry e altin dë dhe gjendë të byrosë komtarit e timit zbarkoj në shëbat, a kime zyrtarët të fëbijës dhe dashë me vete, do të marrin dosjen e Ilir Metës, Sali Berishës dhe aferës me Gonigal. Monika Kryemalli në panik pranon se Ilir Meta është thirrur në spak, merr në mbrojtje Sali Berishën dhe sulmon prokurorët special për arestimin e Maltezit si i burgosur politikë. shtojnë të lashet për berishën. Partia Socialiste njëhë ligjërish lullëzim bashën sekretarët partijës demokratike non grata mbetet në mëshirë të bardhit dhe petritve të ti. Ndryshimi minutës së fundit e dirama shtyn kongresin e partijës Socialiste për njavën e partë të djetorit, Kryeministri propozime surpriz për qeverisjen dhe strukturat drejtuese. E cimë si të i në gazetën sotë, dhe primet e spak alarmojnë berishën, non grata urdëron deputetet e ti të shkaktojnë dhunë në kuvend, liqëvën si foltores në Albati, grushton kolegun socialist Sinaj, Nikola Mbyll Seancën pas kaosit. Argita Berisha thyën heshtin, zbulon bisedën e fundit me bashkëshortin jam marber maltezi, para prangosjes në aeroportin e rinasit dhe mbron aferën e privatizimit ish kompleksit partizani vajzës e liberishës, i cilëson spak e GKK, kam gjik politik në duart e ramës. Jemi në dy rubrikat e fundit në gazetën uh, sot, njëtë si qdo ditë edhe për këtët martë. Komentet analizet e ditës, jeton i jeton mu që shkruan, pagjesë dhe personove me aftësi ndryshe nuk indeksohen sa pensionet. Në kjo ndërështë është një problematik por të parqë, pagjesë dhe personove me aftësi ndryshe nuk indeksojnë me 8.6% sa pensionet, kjo ka qenë në indeksimi fundit. Nga që amil gjyrezi mundet zoni, mbështetësit e berishës, simptoma e panikut nga termi në dish paran. Degradimi shkollëve tona shkryon jak Simoni. Rajon dhe bot, dodik dik paralimiron skenarët e frikshëm, si do të përsëritet konflikti Izraelito-Palestinez në Balkan, Bosnjërës e Govina do të shpërbët si shtetë, gati të formohet Serbia e madhe. Shërbimet inteligente në zjerin në sken dokumentin që zbulon se qëfar planifikon të bëjë Izraeli me banorët e gazës. Neta njahu refuzon arën përshimin dhe paralimron luft deri në fitore. Bomba është gati të shpërthej, Vladimir Putin njës planin për të gjunjëzuar zuar Europën, fut në loj edhe Arab, jasi do të dridhen shtetet e Europës në shtëpit e tyre. E ja si konflikti Izrael-Hamas, po përçan Europën, tërmet në Bruxelles pas revoltës në OKB, katër vëndet bashkim dhe Europian votojnë kunder, as Franca dhe Gjermania nuk për e gjenjë quhën e përbashkët. Profunduam edhe me gazetën sot, e së fundmi do të vjojmë në panorama sport, do të gjenjë dhe të marim zhvillimet sportive të ditës. Paga shumë e futbolin në, në vend së pari, por edhe më shumë të letemi me legjonarët. Legjonarë janë ata futbolistë, ekipit komptarë që aktivizohen në kamenatët ndryshme kërësish në Europë, por edhe në botë. Interi ndjekë Ramadanin, uzuni zuni në Spanjë, por shkëlqen të kleqe, me sfushori komptarës mund të bashkohet Aslanit të këzikaltërit. Rëfimi i auzilios nga Tirana, sakrifikuan bonuqin për tripletën. Për në bedrën me zhvillimet Zëmë sakte shohim sëpse një zhvillim kërësor që në topi artë. Padroni topit të artë, Messi bën mrekullin e tëtë. Në fodësht, Argentina si Lionel Messi që fitojnë mbrëm topin e artë, një qmim trofe individual prestigjoz, në është më prestigjoz, e fitojnë për herë të tëtë, të. e fitojnë për vitin 2023 dhe la pas Erling Holland e Kilian Mbappé. Ekskluzive, Migen Memeli, e vërtetat e vlaznia, qëfar duhet për titullin Bardhe Blu Tirana, Ahmataj Provim deri në janar. Sot ndeshja, Dinamo Svidon Skëndërbeon, Gvoz Denovic, jemi gati. Java një mëdhjet e kamenatit të futbolit, kategoria superiore, e Ignatia Kuksi, sot në orën 14, Dinamo Skëndërbeon, po sot në orën 17, në nësër luhen. Tirana, Teuta dhe Lache Partizani në orën 14, dhe dy e sfida e Vlasnir Zeni në orën 17. Alarmi partizani arnojt në mbrojtje. Të kuqt lën pas Dortmundin për gollat në shtes, por kanë dëmtime në prabavi. Flamurtari Sejmir Hadjiu, golli pa regull, por nuk pash një dy luftim. Zhvillimet të tjera nga sportin në, në përbot, Milani, dridhet stoli i piolit, zhjiru, nuk kemi asfat. Ju vendësit dëmtojtë uh, wea alegri plan të ri për sulmuesit. Yli i realit, uh, gollat i bënqyll e replikon Bellingham të tjerët po flenë. Angli, Pep i sinqert, Seprisia ka i qdobet Manchester United, dhe së fundëvi Bayern Munich, Harry Kane si alien, gati të thyjë rekordin levels pra Robert Lewandowski të Mirë, ishte gjithë shka dhe gazetën Panorama Sport dhe kjo ishte gjithë pasyre e për ditën e sotme, numri i kësaj të martë për datën 31 të të vitit 2023.